Kur shtë të ullet në kariket ministrore, ekipe negociatorit të vëmëro të pëmënejs dhe bëdaj sprite që të vendosin bikët në tre ditët e anshme, si pas a fatit ligjor në të cilin mandatari Nikola Grueski duhet të kryoj qeverin e rejnë, dërsa kjo e fat s'ka donë më te qërëshor. Kjo del nga informatat e fundit gjo zyrtare që vinë nga partia Ali Ahmetit se bëdaj zgjedet e veta personale për ministra ka mundësi që t'i afroj Greski në varsi asaj se kur shtë të zgjedet për funksionar partijak në kongresin e caktuar më pe Nuk përjashtot mundësia që resori që do të fiton bëdëj të kenë marveshje dheri në kongresin. Kongres, ndërsa sjetet personale për atë se kush do të theqë me to toto varën për asaj se kush do të sjetet për funksionar partijak në vet Kongresin, thonë burim nga bëdë për dnevnik. Dy partit në tërkojnë dhe nuk zbulojnë detajet se si rjedhin bisedimet për përbërin e re reqeveritari dhe nëse ka filluar në darje resorve. Jo zyrtarisht bëtë e ditur se bëdë e imbetet në formatin e 5 vendeve ministrorën në qeverin e re, plus 2 vendes krye minista për implementimin e marveshës konis dhe për qërshjet Europiane. Bëdë e dhe përga praj të para për ndryshim të resorve në kabinetin e reqeveritarë të grueskit, do do të imbetet me dikasterit të njëta përveç asaj të mbrojtjes ekonomia, mbi jetësor qeverisje lokale dhe drejtësi. Nuk ka logjik që të insistohet për këtë rresor nëse qytetarët që përfaqëson partia me këtë edhe vet BDI nuk pranon legitimitetin e Ivanovit si president të shtetit, brifoi nga BDI. Kjo do thotë se ministri i deri tanishëm i mbrojtjes Talat Xhaferi do të mbetet në parlament si koordinator i grupit parlamentar të BDI-s. Nga BDI si kompensim për këtë rresor mendoi në një nga ministrit për arsim shëndetësi ose për punë politike sociale, por ende nuk ka përgjigje përfundimtare nëse do të mbetet deri në fund kështu. Nga ana tjetër informacione të se dhe nga vëmëro të pëmëne kanë menduar se nuk është në regu që Ministria e Mbrojqës të mbetën dhe duar të bdi bëdëis, pasi që mbetën në qëndrimit të mos pranojnë legitimitetin e Ivanovit, i cili si shef shteti ka kompetenca të ndërlidhra me ushtrime mistrin. BDI tematikisht që në bisedime me partnerin qeveritar, por ne prioritet janë integrimet po saqërisht të antarësimin në NATO për të cilin duhet të punohet në gjasht muaj të arshëm, thonë një zyrtarish nga partia Ahmetit, Dy partit ma djanë të kujdeshëm me brifimi kur bëhet qalë për emrat e ministrive, zëvendës ministrave dhe drejtorve. Dërimë të anin opinion në mënyrë spekulative në lakuar më shumë emra. Burime nga vëmër o dupë ma gjithon se presi ndryshime të kuadrove me emra të ri ose ndryshim të sektorve të ministrive të dritanishëm. Në bëdhej si ministra të ri spekulone dhe emra të arbella Bonishtës, shkodrane dhe ardhishtës, Ermira Mehmetit dhe Bekim Nazirit.